Pas sulmit nga Sara, Loco ka një mesazh për princin. Ditëve të fundit në përputhen ka filluar një luftë e hapur mes princit dhe Sarës. Shkak është bërë fakti që ai e quajti materialiste, ndërsa Sara zhigolo që i kanë paguar helikopterin për në takim. Kaq ka mjaftuar që ata të dy të zihen dy ditë rresht madje princi ka lënë dhe studion. Kundërti janë kthyer dhe opinionisti i të tjerë konkurrent ku i japin Sarës të drejtë. Pas kësaj, ka reaguar Loco, ish konkurenti i përputhen, nëpërmjet një postimi në Instagram. Princ Mile, të rujt Zoti se vallaj të duhet ndihma e Zotit aty ku vazhdon të jesh, ka shkruajtur Elvisi.